Pamjet që po shikoni bëjnë fjalë për rrugën e Dobraçit. Si shihet, I gjithë segmenti rrugor është përmbytur nga uji, duke vështirësuar kështu kalimin në të, veçanërisht të fëmijëve, të cilët në këtë gjendje e kanë të pamundur të lëvizin për të shkuar në shkollë. Banorët e zonës, shkak për këtë situatë, theksojnë inekzistencën e një kanali kullues. Kjo rrugë ka tash 3 vjet. Si është në këtë gjendje, si është bloku kanali për 15 metër, është bloku komplet kanali. Të në këtë familje, si thua si në qysh atje, ba me shku atje, me I pa, një këtu, për të këtu në shpjeve të tëna, ka 40 centimuje, dhejnë 80 ka shpi si ka. 80 familje e vojnë qysh të fermentimi e deri këtu, por një 30 familje jenë në gjeni ta. Të kojnë I vetë, fëmija, a mund në shkojnë një këshu në shkollë? Ka 10 ditë si nuk kanë shkojnë fëmija në shkollë, si është përsërit një kjo, sa herë bjenë shi. I kena ba thirë bashkis, I kena ba bonifikimit, I kena ba kryeministrit, I kena që ka dhanë urdhën kryeministrit, detyra si I ka pasbu prefektit edhe kryetarit të rajonit, Luan Harus. Kryeministri vetë, edhe ata thoshin, kanë thanë, se për vitin që shkoj, dhe japim fondin, sa mula para kryeministrit të me thanë që nuk ashtu. Ka kënë gjithë mund nuk e kanal I hapën, e s'ka pas probleme. Këna shku në komunë, në thonë nuk kanal, sa shte I vona. Këna shku në bashkinë, e s'na e bje ku kush më hapën. Ka zonë dikush blokimin, e kjo ka zonë rastin, të shkyrës të ujtësë njështë. Si ka 3 ditë, mira ka në smetë anë I ka shku. I bëjmë kjerë I bashkisë, në shtetit vendorë. Shqive të ashtë sëtë fëmije ka nejtonë pa shkollë, në shku në shku, s'kanë si shku në shtu. Ati o hinë për familje, to që rruga se ashtu asfalti ta në ka shtu me lektona. Kanalit apo shëvec I këna pastruve, me lektona zhjetë shatë, a që na me shku për investim ju një dëmë. Tjena shteta shqiptare, edhe na takon me drejt shtetit e të ligjit që I tu me vu dore dhe me ba diqka. Këta të paktin I kanal kullu u si të duhet me ba. Janë rreth 25 familje të cilat në këto ditë me shi, ju duhet të ndërhyjnë me mjete primitive në mënyrë që të pengojnë sa do pak ujin, të depërtojnë në oborret e shtëpive të tyre.